ndoshta shoqëria jonë akoma nuk ka pasur shumë informacion se si duhet trajtojmë apo t'i mirëpresim këta njerëz në shoqërinë tonë dhe në fakt shumë prej nesh nuk e dimë edhe se çka vuajnë ata në aspektin psikologjik. Gjitha këto do t'i flasim me Andën, e cila sot është studente, por ka te kaluar këtë sfidë shëndetësore. Do t'quam ta pres Anda Kurtollin. Amanda, sa bukur po doket. Faleminderit edhe ti. Faleminderit e dashur. Me të bardha, me të zeza, sot dy misafirë të bota me kostume. Shumë bukur, hajde ulo. Qysh të kam sot, si e? Mirë. Mirë. Krejt, qështot, me përdi shumë. Qa po studion, Anda? Tash jem të studiu në degën e psikologjisë klinike, master. Ku e kom përfundu në bachelor logopedin. Tash ma shumë me fokus në psikologji klinike. Okej, bukur shumë. Një pjesë që të gjithë studentët besoj e kanë shumë me qejfë. Sidomos kur përfundojnë këto vitet e studime, ma ndaj buhën pak nostalgjik. E kujtojnë, anë kohën kur kam qenë studentë, e kështu. Po, unë thash edhe shikuesve është një periudhë dhe një bashkëbisedim që e kam shumë të rëndësishëm me ditë edhe për t'i tregu pak më shumë shikuesve që mund kenë totalisht munges informacionit, disa tek tuk, disa edhe mund t'jenë duke u përbalur ndo shtatë tash me anoreksin. Në trego fillimisht ti sot, si e me shëndet? Sot jo mirë, fatmirësisht. Përpos që po dukesh fantazi. Fatmirësisht jo mirë, se gjithë mund dhima profesionalja dhe në ndimën për me qenë mirë, me i te i kalu shumë alat këto sregullime në të cilat kalojmë. Edhe gjithmonë është një guxim edhe jo një dobësi për me lypëndim profesionale dhe për me të kalu shumë alet këto rregullime që kalojmë, edhe sidomos këto ma shumë ndodhi në fazën adoleshencës, kur pak e kemi vetëbesimin e ulët edhe fillojnë edhe ndikojnë media sociale, shoqëria dhe gjithmonë që ato na bojnë me pa që diçka po mungon te na edhe pe përmbushim që ato po me një mënyrë jo të mirë, po të gabushme në këtë fakt. Në këtë rast, pra që ka qenë anoreksia, ka qenë një mënyrë që shme janë ngritur në vetëbesimin vetës, po me një diçka që në fakt i këmbo kjaq vetës. Sot, më i me thonë që jo mirë, normal që do sen mundet me lënë pasojat vogla, ato pasojat të onjen që haloj numëroj kalorit, e di që ako me hunger, e majnë men që ako me hunger, i planifikoj ketë ushqime që kom i konsumu, ose diçka, po tash di edhe mi menagju shumë alet, ndështë edhe përshka që jëmë të studiu psikologjin, po edhe pikshilave që i kom marrë për psikologët. Sigurisht, po edhe kjo ana e të studiuarit vetë, sigurisht të bënë akoma ma të... Fillon me mësu mi menagju krejt emocionet cilat vinë, me reflektu, me pa ku je gabe, me përmirësu që ato me një mënyrë të mirë, kena shumë mënyrë atë mira për me të i kalu ato, me dollë me hecë. Me dojnë me shëqni, me full, me najtë, me familje, kete i kalonë shumë alatë. A të flasim pak për përvojën të ndë. Në trego pak, sa vjeqë ke qenë, ose cila ka qenë periuda jetës të ndë, kur në fakt, ndoshta për nga mosha, ti akoma nuk e ke kuptu që kjo mund tjetë një sfitë shëndëcore me një titull të tjilë pra të anoreksis. Sepse shpesh ndodhë, pra po e themë, në mungojës të informacionit, kemi të gjuar edhe rase që nga një heras familjarët nuk kanë qenë ashtë të vëmendshëm se qka po i ndodhë fëmijët dhe nuk e kanë quar për te jasaj, hajtë se vesh vetë nuk po hanë. Dhe e kemi pak... Po, apetiti. Po, këtë pjesën e mungesës për me kulturën në fakt, me mirë bajtë shëndetin tonë dhe me pas analizat regullta. E jo tja si ka qenë si rast? Te unë, kur kom qenë e vogët për nime, kom qenë kështu ma... Kom pas ma shumë pesh, nuk është që më ka pengu. Po kër i kom pas që shëqnia, krejt kam fillu me u dëpsu, për më dok ma bukër, edhe krejt që ato, pa ka shumë nërvedien të më kanë ndiku. Edhe okej, kom majt një dietë, për një ko, edhe kë jëmë di mirë, kom qenë pesh normale, gjithë shkanë regullë ka shku, edhe ko pas ko e bëjshak kështu qidesë që thujnë me trathu dietën, edhe me... Me hunger qëkat kishë qafë, edhe tash konsumojshë a palimet, se më kishin mungu krejt që ato ushqime, edhe tash ajo pesha e ujet që shëngritët në trëpë, edhe kur u mata i kisha si me thonë 3-4 kg ma shumë, po që kanë qenë momentale, po që ajo më boni mu qasë shumë me mendu që kom u këty të pesha si kur kom qenë ma e vogël, që më të ishin krejt duqe, në atë moment në është ta s'kom me ndu, s'kom ujt me qujt bolizim, se kom di qka është bolizime, po tash që e di që ajo në fakt nërvedien tam ka ndiku që mu friksu mos për shtoj atë pish, edhe kom hi me hullumtu për anoreksin ma shumë.
Edhe prit nisër, mos pjasoj dite, kom fillu me konsumu veç pem, një orar caktum, një orar caktum e kom pas, kalorite caktume, që për fillim të asoj kohë i kom konsumu 500 kalori në dit. Mande i kom fillu të i zvoglu numrin e kalorive, ka kalu vetëm një smoke. Në fillim nuk është që u vrejt diçka, se ende ka qenë pesha në normale. Po, kur ka fillu me u vrejt, kur ka fillu me po që nuk kam energji, jom izolu, nuk po dalë as me shoqni, as më familjen nuk jam ullë më ngjas, as në dreka, as dorka, veç në dhomë të me, kom pritë orore. Qështë reagimi familjes edhe shoqërisë karshiteje, duket po që ti thjesht, si qikere, po mundohesh me mirë mbajt pak një farvije të trupit, po që në fakt dole... Po, ajo në fillim të krejt duket si një kontrol, dhe krejtojnë so mirë që shpo mund është mos me hunger. Po, më ndi me ku e ponë që qaj izolimi jam është diçka ma serioze. Po, bish shumë në mpesh, jam shumë e ljodhën, nuk po kam energji asë në shkollë, asë për kur gjohë nuk kam pasë energji, veç që kam pritë momentin kur po më vjen kua me konsumu ushqimin. Edhe... Ka përpeshe ke pas më spaku? 39 kg, këm qenë, po, gjacin, këm qenë njëjtë me këtë gjaci, po, këm përshu 39 kg. Po, kërëm thëjshin tjertë, o, sa e hullë, si skelet, ka pas komenta, unë jëmë di mirë, se e këm arri qëllimin temë. Por, ata është ju e quët edhe që regulem, se në momentin që nuk është që regulem, mundëm i me thonë që është bullizëm. Se ti nglën ashtu, si skelet, në momentin kër i thojmë dikujt, po të onë ka qenë që regullem që mund ka bu mundi mirë, se e kom arritë qëllimin të temë për me qenë ma e hula, edhe mu duk ma e hula, ju që jom duk mirë, po për mu ka qenë arritje shumë e lorë për atë. Po, ti ke arritë atë synimin të onë, pa e ditë që ndoshtaj ato problemet nga brenda, po të ndodhen pikrisht për shkak të kësaj. Sa ku qëndrove me këtë peshë, edhe kush u alarmua së pari, apo ishte ti vetë që e kuptove që nuk është në regullë kjo mosh për një të mbash për kohë ka shtë gjatë? Unë edhe kërë shisha që jem në mpeshëm për qaj këtë qajo, se veç ishtë që e kom arritë qëllimin, po kërë shisha që familja është shumë e shqetsume, edhe shoqëria filloj me u shqetsu, edhe krejt me ma botë që ta shoshkuat i me 7 kg, nuk je mu anda, asë nuk kom folë, asë kur gjo vishë kom najtë, edhe kur gjo kiti kom menu qa, sa kalori i kom ashtat, po tutna mësë kom arë kalori ma shumë, mësë kom e shtu edhe 100 gram për mu, ose 1 gram për mu ka qenë shumë e shtu për atë po, edhe kur më ka thunë familja, mu drejtu me marë në dim profesionale, okej, kom pranu, po me ja u bo qefin që, okej, hajde për shkaj, se që tash... Po me vetën akoma e pa bindën që është diska gabim. Nuk po mu bindën, Filip, tu i majsonë që atë prapë kom qëndru në atë peshë, nuk është që ka lëviz pesha, po pas rëmde të sonë qave që i kom bojtë, kom fillu me reflektu, edhe me kuptu, që kjo nuk është të mbo mirë. Sansa psikologike? Po, sansa psikologike, 13 sansa i kom ajtë, edhe e kom po që jo nuk po mdimojnë, po unës kom dosh me mdimu, se në momentin që unë e kom pranu me mdimu që ato sansa, i kom këthy krejt ato sansa në trunin... A ishe shumë e ashtë për, ose e vendosu këkëfort në këtë aspektin që nuk... Unë nuk kam nevoj për trajtim, unë jam shumë mira, i thoje vetë, sepse fatkecisht edhe shumë statistika thonë që kështë regullim, pra e anoreksis, ka quar shpesher njerëzit e drim fatalitet, pra reziku është te për i ofërt. Ke qenë ti ndonjëherë në një rezik, sa do... Nëse kisha vazhdu pa fillu me marë ndim profesionale, atër e di që kisha mrinë atë pikë, se vetë se filluva me marë infuzione për proteinat, mungojshin tropë, mungojshin sheqernat, mungojshin karbohidratet, ashtë për se cilë në duke me marë infuzione. Po, pasaj fillova dalë nga dalë, me reflektu, me kuptu që kjo është gabim, duna me përmirësu, dhe mundi mirë që ashtu që shëm. Edhe nëse këmë shtu ma shumë kilogram fillim, okej, unë jëmë që kjo dosh me dosh vetën që ashtu që shëm. Edhe, okej, fillova, u përfshisha në mëngjese, në drejka, në dorka, me shëshni fillova. A fillove me qene dhe ma e hapun, ma e socializume, me leju prezencën e të tjera? Në fund, kërë këta isha në shpe, prap, i me ndëjsh apse pikëthej kilogramët.
prapë ndisha keq, sepse ata shkomentat e njerëzve kanë më kur o je trosh. Qysh u troshe që ka shumë, pse u troshe? Mirë, gjithmonë në hall me veten se si mja bu komenteve të tjerëve. Po, domethënë, që so shumë dikujnë komentet e njerëzve, po në momentin që ti ndihesh rahat me veten, atëra komentet e njerëzve vish nuk kanë rëndësi mos se çka thonë se nuk të ndikojnë. Po, në atë fazë të adoleshencës edhe ndikojshë. Në që je edhe studente e psikologjisë klinike, çka i kishe thonë vetës, po të kishe qenë duke e trajtu vetën, a? Kisha thonë, me dosht vetën, ashtu si jam, edhe me i kalu, ndoshta krejt rregullimet, ose krejt sfidat që vinë njëtë, me të i kalu, me qetësi, edhe mos me ndiku kur gjo prej rethit, po veç me qenë rahat me vetën, edhe gjithë sfidë me pranu ashtu që zhvjen. Edhe gjithë rregull, edhe me marë ndihmë profesionale, gjithë kush që nuk është një dobësi, po me marë guximin gjithmonë edhe një hap për më ndihmu vetës. Duke qenë se ti ke qenë moshë 3, pra një adoleshente, që në fakt i kalu një fa rrugë, ko gjatë tranzicion edhe me vetën, në pjekurin tonë dhe shumë të tjera. The që komentet kanë qenë prej matë ndryshmeve, kanë ardhur këtu më shumë nga e njëjta gjini, apo edhe nga e kundërta? Edhe nga e kundërta, edhe nga e njëjta. A të ndikon kjo? A të kanë ndiku aso kuhe? Nështë ta njuhjet e tua në ato periudat e simpative të adoleshentëve, ose të diskutime me njëri tjetërin? Kure kom bri peshën që kom qenë ma e hola, qëka të që më ka thonë dikur që hezë nuk më ka interesu, se kom thonë e kom arri qëllime, nuk po njëna mirë me vetën që tash. Kur kom fillu mu trosh, pasaj fa se onë, sa me kërë më thë ishën, onë që ke bu? Isha, e që atarë kërë këta isha në shpe, unë disha shumë keqë, më dëke që prapë kom u këthy të e njëta pikë, po nuk e leje isha vetën me mbrinat pikë, se disha që farë pasoja ka. Po, tash... Më vjen shumë mirë që sot je shumë stabile edhe nga aspekti i shënditit më ndurë, që është shumë rëndësishme, pa mënyra se si ti ke arrit me pranu vetën, edhe me dasht vetën, ashtu që shdukesh, që po ta them, s'po unë me ti herë sy, së do mos të si te kaltër, unë i kom shumë fiksim, edhe te vajzat edhe te djemë. Po, a ke sot ndë një rutin të ushqimit, në një mënyrë, a ke ndo një vakt që e ke shumë atë rëndësishëm, ose një loj ushqimi që nuk mundesh sot me konsumu? Po, ka. Për shambull, bukën e bardhë, kështu nuk brumin, nuk e konsumoj shumë. Ta është ndodhë në arë, e lejoj vetën se zdu do na me hek të ushqimet që thojnë, kom frikë prej tëne. E sfidoj vetën për me ngrë. Ta është e kom një rutinë, zhona më njësë shumë herët, ndështë amë 5 e gjysë zhona, dalë me hecë, këthejna ha diçka, shkojmë punë, këthejna pastaj e kom kone më njësë, gjithë i bëjtë tërshërën e ljogatë, shtënona mi bënë qëto pudinga të tua, pëse pjanë i qëto. Po, qajem pëlqajem një në mirë, kër e bëjtë qëtë rutinën tem, pastaj shkëm pilates me ushtru, ta është fillen edhe viti dyti fakultetit që më bëhet ma engarku me rutina, po për pjesën e ushqimet, zakonisht i ha 3 vakte, ta është normal. Një jetë të shëndetshme, ku të ushqyerit me 3 vakte të regull ta është shumë i domosdoshëm. Përmendim ahiret pasojat, dhe normalisht që nuk mundet me x i që regullim palon dishka pasoj. Cilat jën pasojat ma të shprehuna në përgjithsi, nëse ke na informacion, ose edhe ti që e ke vrejt në përdiqëmërin të andë? Po, këtu ushqime që kanë ma shumë kalori. Ndoshta edhe e cakton edhe tash nërvedi e caktoj kalorit që pimarë. Edhe pa vedi i numëroj kalorit edhe në funditës e di so kalori këmuron, vish me shiqua dhe pjotën e di so kalorien. Ndoshta kure kaloj numërin pak ndina si më faj, e lenë që atë ndjenje në faj që sot mos kom konsumu ma shumë ushqime dhe kom e shtu një isër më në pesh. Ta është shkën matësh edhe shaj që kështu pesh, një isër më në pak, nuk hanë ma pak. Por asë njëherë nuk është më një rezik për të këthyër në gjendje në dikush? Ta është shumë ma e menagjushme është, e din që ajo nuk dënë më këtyta ajo pik, e menagjën që ato momente reflekton. Pse me qenë një ushqem që ajo që po të mbonë ty njëtë, pse me qenë një frikë për ty. Për atë arsye edhe tash nuk e shësi
diçka të keqe ushqimin si armik tamim, po diçka që e du. Edhe që të ndihmon ty të jesh... Ndihmon për me pas energji edhe me funksionu gjatë ditës me i kry krejt dhe punë që i kemi gjatë ditës. Anda, jam krejt në fund, a ke rastis me taku ndë një vajzë djallë me një çrregullim të njëjtë, që të është ofru ty duke ditë ndështë edhe historinë të ndë, duke të kërku ndë një këshilë. Nëse jo, ma thuj një këshilë për ata që për momentin janë duke na pa e mund t'jenë në kilogramët e tu të dikurshëm. Si ato që thash ma herët, me e dosht vetën, ashtu si qina, edhe asë një herë mës me undiku edhe mës me e krasu vetën me kërkën, se nëse na ndije mirë pa e krasu vetën me dikën, si në media sociale që po ndikojnë shumë ditën e sot, me një imazh ideal, për në fakt, idealja është kur na ndijemi mirë me vetën edhe pranoja më ashtu vetën si qime. Edhe nëse dikush ka nevoj, sa do pak me diskutu për këtë temë ose të e kalu të njëtin që regullem, unë jam e hapën të ndaj mesajëve të tëre edhe mi undimu, sepse e di që pjesën e empatisë në këtë që regullem e kom shumë atë zhvillume. Po më vjen shumë mirë edhe që e the këto, kështu që mos të ndihen në siklet ata që po na shohin, ndoshta unë harova me bundë një pyetje që do të ishte rëndësishme, por për më shumë edhe ndoshta më lirshëm do të ishte ndje ti u tregove e hapun për me ju këty mesazhe me aq sa mundesh me ju ndihmu. Të falenderit edhe sa që më erdhe, ma the hapur këtë historinë tënde që në fund na doli një mesazh shumë i nevojshëm për adoleshentët. Faleminderit juve shumë për ftesën. Merci. Shpresoj që krejt të marrin këtë mesazh këtë rëndësishëm për shëndetin me ndurë, po edhe me indimu vetës edhe me marrë ndim profesional.